Tërbohet moti për mbytjet bëjnë kërdin, lumi përfshin 3 persona. 3 persona janë zhdukur në rajonin verilindor të Italis, Friuli, Venecia, Gjulia. Bëhet me dije se personat e zhdukur ndodheshin në brigjet e lumit, nansinone nivellit të cilit urit ndjeshëm për shkak të shiu të vazhdueshëm. Si pas informacioneve, bëhet fjala për një të ri dhe dy vajzat të cilët pasi kanë lajmëruar me celular janë marrë nga shpejtësia e ujrave. Gjithashtu pamjet në video tregojnë 3 persona pak përpara se të përfshiheshin. Zjarfiksit lokal më herët ishin përpjekur të arrinin me helikopter dhe kishin hedhur një litar, por nuk arritën të përfundonin operacionin e shpëtimit për shkak të kushteve të këqija atmosferike.